10 lokale të 14 majt e kanë veshur pothuajse të gjithë Shqipërinë në ngjyrën e PS-s, ku fitoria socialistëve është e fortë. Tronditja më e madhe se Lizë Blu është humbja pas 32 vitesh nga Shkodra, që Benet Beçi e theu Bastionin Blu, dhe kjo me një rezultat galopant, me afro 12.000 vota diferencë. Kandidati i koalicionit bashkë fitojnë për bashkinë Himarës, Fredi Beleri fitoi zgjedhjet me 19 vota në avantazh, ndonse është arrestuar për akuzën e korrupsionit në zgjedhje. Nga ana tjetër, në Belç, një zonë turistike që qeveria ka reklamuar dhe mbështetur, rezultati është një lloj humbje, edhe pse kryetari dhe kandidati i PS-s Arif Tafani sigurojnë tjetër mandat, ai e fitoi këtë me një diferencë votash prej 41. Një tjetër surprizë e PS-s ndodhi në Rogozhin. 92 vota nga të burgosit në Rogozhin janë dhënë për PS-n, 12 për koalicionin Bashkë Fitojmë dhe 4 vota ka qenë të pavleshme. Edison Memolla nga Partia Socialiste ka marrë 5120 vota, ndërsa Shkëlqim Hoxha nga koalicionin Bashkë Fitojmë 5097 vota. Diferenca e vetme ka qenë shumë